Vitre banor bllokuan rrugën e kamionëve që ngarkohen me gur dhe inerte në gurorën e Borizanës. Protestuesit thënë se kompani që shfrytëzojnë malin për nxjerrjen e gurve, kryejnë shpërthime të fuqishme me dinamit, duke sjell dëme në shtëpitë e tyre. Firma po na dëmton komplet silagje. Ne nuk e dim se kush është pronari. Ka marrë këtu 3 herë, punojësit që punojnë nuk e din se kush i pagu në vla. Syja është këtu, do t'i plagoj punimet se më këntas shpijat. Kam bo denancimin, kam filmun gërorin, të nëzërtymin, po merë kërkush asin loj mosi, po plas tjetri. Një dit plas njani, një dit plas tjetri. Janë 5 gërorin e resht. Në Lagjen Miciane që ndodhet rreth 100 metra lërë gërores, banorët na tregojnë muret e qara në banesat e tyre. Nga po shpini me shaj me të i latë kushat. Minë ato plasin, pa, në gjdo ditë, në oso i ditë, po i ditë jo. Këta është e vërtet, që plasin. Por këto plasin masive, një shpia të reja që janë gënë shokët, këtë kom shqitu. Ate janë ankuar vazhdimisht në bashkinë e Krujës, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Ndërsa pas ditën e së martës depozituan kallëzim në komisariat, ndërsa burime nga policia e Krujës bëjnë të ditur se pas denoncimit, ka nisur hetimet për veprën penale të shkatrimit të pronës. E kanë bërë hirushin këto vëlla, me shtëpia me këto ne i kanë plas. Mos di çat bëjmë, por as me shtëpisë na lajn as to, tu e kina këtë kur i katuni. Ça bëhet to vëlla, kina shtet as kina, kina bëhet denoncime të gjitha thotë hajde prap polici. Ata thanë se do të përshkallëzojnë protestën nëse institucionet nuk marrin mësën ndaj 6 kompanive që shfrytëzojnë guroren.